Sekretaria e grupit parlamentar të Partisë Socialiste Valentina Leskaj gjetin takimi të zhvilluar me banorët të fshatit Lunik në qytetin e Librazhdit, ka prezantuar programin e riqeverisës të Selisë Roz. Duke e vënë theksin tek problematika me të cilën vijon të përballet ende fshati, Leskaj akuzoi kryeministrin Berisha që sipas saj po sulmon median e pavarur, në një kohë kur vendi si theksoi ajo, po varfërohet çdo ditë më shumë. Sali Berisha sa herë që është në hall, i sulet media së lirë, i sulet media së pavarur. O duhet të kuptojmë një herë mirë, që nuk është faji medias, që ai ngriti një qeveri në shërbim të familjes. Nuk është faji medias, që Shqipëria sot është me varfër se kur. Nuk është faji medias së pavarur, që korrupsioni ka marrë për masa të frikshme. Nga fshati Bubqi i qytetit të Durrësit, sekretari organizativ i Partisë Socialiste Blendi Klosi u premtoi banorëve të zonës se pas fitores në zgjedhjet e 28 qershorit, gjendja e tyre do të ndryshojë. Ndërsa prezantoi programin e riqeverisës, Klosi tha se gjatë 4 viteve të qeverisjes së djathtë, Bubqi ka qenë larg vëmendjes së ekzekutivit për sa i përket investimeve. Ne jemi në një komunitet vetëm 20 kilometra nga qendra e Tiranës. Po aq kilometra sa ishte dhe Gërdeci. Ndërkohë që qeveria e Sali Berishës në atë distancë investoi aq shumë për një fabrikë vdekje, në komunitet si komunitet kaq i mirë sa Bubqi nuk investoi asgjë për ujin e pishëm. Në komunitet kaq të mirë sa komuniteti juaj nuk dha asnjë zgjidhje për sa i përket procesit të vaditjes. Dhe këto mund të jenë ato pika konkrete të programit tonë qeverisës për cilat ne do komunikojmë me ju.